Pentru coach, presidenti i Serbis, hoqi fjalimin e përgatitur, unë po shkruaja disa shënime jashtë fjalimit përgatitur. Sepse besoj që ky është një rast për të folur për Ballkanin e hapur, si në Ballkanin e hapur. Ne nuk mund vim në një takim Ballkanit hapur dhe të flasim si që i mësuar kur shkojmë në Bruxelles. Ne dhe të flasim shumë hapur dhe duhet ta ruajmë dhe ta fuqizojmë këtë karakteristikë të këtij rajoni, pa pasur frikë se nga e folura hapur, ne mund të kemi më shumë probleme se sa arsye për të bashkuar përkundrazi. Dhe unë dua të kujtoj se ne mblidhemi sot për herë të parë në një samit Ballkanit hapur, pasi ka filluar lufta në Ukrainë. Dhe dua t'u them të gjithëve se ndryshe nga çfarë disa gabimisht mendojnë, lufta në Ukrainë e bën Ballkanin e hapur një domosdoshmëri edhe më të madhe se ç'ishte përpara se sa kjo luftë që i befasoj të gjithë të fillonte. Mbrëm, kam pasur kënaqësinë që të takoj këtu në vigjilje të samitit Ballkanit hapur ambasadorin Chris Hill, një ndër veteranët e diplomacisë amerikane dhe pa diskutim një njohës i thellë i rajonit, i cili ka shërbyer në Tiranë në kohët dramatike të transformimit nga diktatura në demokraci dhe sot shërben Beograd. Dhe unë besoj se ambasadori Chris Hill me praninë e tij këtu është një nga dëshmitarët më të besueshëm të domosdoshmërisë së Ballkanit hapur. Ai është këtu për ta mbështetur Ballkanin e hapur. Dhe kjo për ne, për mua personalisht, paktën është shumë inkurajuese. Ndërkohë që jam i lumtur që sot këtu me ne janë edhe kryeministri Marit Zi, Dritani, si dhe Zorani nga Bosnia, ashtu si që jam i lumtur që sot këtu janë edhe dy miqë të rëndësishëm dhe partner të pazëvendësueshëm të rrugëtimit tonë, komisioneri Varheli, përfaqësuesi i Komisionit Evropian drejt për drejt për rajonin tonë, dhe miku ynë Gabriel Escobar, i cili është i pranishëm përmes ekranit. Por për te të gjithë miqve dhe partnerve, të cilët janë shumë të rëndësishëm për ne, Ballkani hapur është i rëndësishëm për njerëzit tanë. Ballkani hapur është i rëndësishëm për hapësirën e përbashkët në cilën lindin fëmijët tanë dhe në cilën nesër fëmijët tanë do të marrin në duar fatet e vendeve tona. Dhe këtë e din shumë mirë sot fatmirësisht shqiptarët e Shqipërisë, të cilët në këshillimin kombëtar që ne bëm, ku morën pjesë thuajse gjysmë milioni qytetarë, ishin
mbi 60% në mbështetjet e Ballkanit të Hapur, një shifër që e kalon